Të nderuar qytetar, tarifat e miratuara për studentët e ciklit parë dhe të ciklit të dytë në studimet universitare dëshmojnë qartë mashtrimin e madh të Ramës ndaj kërkesave legjitime të studentëve shpalosura në protestat e dhjetorit për uljen e tyre. Për këtë vit akademik pra nuk do të ketë as përgjysmim të bachelorit, si që u premtua me bujë dhe as rishikim të tarifave të masterit. Studentët dhe familjet e tyre do të paguajnë sim par, pik për pik, të gjithë mundin dhe djersën e tyre për shkollimin e fëmijëve, sepse Rama dhe klientët e ti duan të majmen me koncesione dhe PPP-ra, me paratë e qytetarve dhe të studentëve. Për këtë arsye, për arsye të pamundësisë ekonomike, mijëra tri që vijnë nga familje me të ardhura modeste, nuk do të mund djekin studimit e larta, duke ju dorëzuar kështu rrugës dhe papunësisë. Qindra tjerë do të detyrohen të ndërpresin studimet e nisura për t'ju dorëzuar slavërisë moderne, për të mundësuar pagesën e haraçit që i kërkon Rama. Mira do të jenë gjithashtu dhe ata student që për arsye tarifave më të larta se në Gjermani, se në Itali e kudo në Europë, do të ndërpresin ëndra dhe tyre për një master profesional apo shkencor. Po për shkak të absurdit tarifave të larta, mira maturantë si vjetë do t'i drejtohen eksodit akademik drejt vendeve të Europës, duke ju bashkangjitur ushtrisë 50.000 që janë larguar në këto 6 vite, për të mos u kthyer më kur në Shqipëri. Të tjerë bashkëmoshatarë tyre, po për arsye ekonomike, por dhe të mesatares antikushtetuese, do t'i drejtohen universiteteve më të lira të rajonit. Pra pakti për Universitetin i Ramës, i hartuar me nxitim për të zbutur zemrimin studentor, u dëshmua hapur të jetë një akt tradhtie, mashtrimi dhe poshtërsie ndaj kërkesave të studentëve. Sot, asnjë nga kërkesat e studentëve dhe pikat e parashikuara si premtim nuk rezultojnë plotësuara. Mashtrim është karta e studentit me shërbime që nuk lehtësojnë fare barrën ekonomike të studentëve. Mashtrim gjendja e konvikteve dhe ambienteve universitare, mashtrim vettingu për plagjaturat që u katandis në emrimin e plagjatve deri në kryetar bashkie, siç është rasti i Beratit. Mashtrim është, siç dëshmohet, dhe ulja e tarifave. Edi Ramën nuk ka të sotme dhe të ardhme për tri tanë. Ai duhet larguar një orë më parë. Partia Demokratike është vendosur në programin e saj për anullimin e ligjit antikushtetues të arsimit lartë nga kuburoi në shumë padrejtësi. Dyfishimin e buxhetit për arsimin e lartë nga 36 milion euro, që është për vitin 2019 në 72 milion euro. Kjo do të bëjë të mundur që së pari të gjithë studentët që vijnë nga familje me të ardhura nën 640 mijë lekë vjetra të përfundojnë dhe studimet dhe të marrin subvencionen masën 100% tarifave për bachelor dhe master. Së dyti për gjithë tjerët do të ketë përgjysmim të tarifave për bachelor dhe master. Së treti do të akordohen mjaftueshëm para për 5.000 bursa sociale për t'i mundësuar studimin me gjitha shpenzimet atyre që janë në gjendje ekonomike katastrofale. Në ndrejtimin e vendit nga Partia Demokratike nuk do të ketë asnjë vajzë apo djalë shqiptari që do të mbeten pa studiuar për shkak se familja atyre nuk ka mundësi ekonomike. Mbështetja do të vazhdojë mtej me stazhet për 10.000 student me një pagesë 300 mijë lekë në muaj, mbështetje financiare për degët prioritare të mbrojtura, mbështetje financiare për ekselentët dhe studentët nga familjet në nevojë. Faleminderit.